Një njohim e përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut miratoi riorganizimin e qeverisë duke përfshirë Ministrat e Aleancës për Shqiptarët, e cila është bërë pjesë e shumicës parlamentare. Ministri i ri i drejtësisë është zgjedhur Krenar Llogar, ministri i shëndetësisë Fatmir Mexhiti, i administratës publike dhe shoqërisë informative Azir Aliu dhe Kaja Shukova për ministret e ekologjisë. Ndryshime të miratuar me 65 vota nga 120 deputet në sallë. Riorganizimi i qeverisë kryeministrit Dimitar Kovacevski erdhi pas vendimit të partive në pushtet, Lidhje Social-Demokrate dhe Bashkimi Demokratik për Integrim për zgjerimin e shumicës parlamentare duke përfshirë Aleancën për Shqiptarët. Kryeministri Kovacevski tha se zgjerimi bëhet me qëllim të forcimit të shumicës për vazhdimin e kursit të integrimit evropian të Maqedonisë së Veriut. Debati për zgjedhjen e ministrave të rinj nisi më 13 shkurt dhe zgjati 2 javë për shkak të bllokimeve në fjalimet e gjata nga deputetët e vëmëror të PMNE-s. Majoranca në Maqedoninë e Veriut është e përforcuar me më shumë se 65 deputet. Pas marrëveshjes me Aleancën për Shqiptarët, zëvendës kryeministri i parë i Maqedonisë së Veriut Artan Grubi tha se shumica parlamentare ka deputet që nuk janë pjesë e qeverisë, mirë po votojnë çështje ditore në kuvend. Ka deputet që nuk janë të kënaqur me punën e qeverisë, mirë po votojnë çështje dhe identifikohen si pjesë e shumicës, deklaroi Artan Grubi, zëvendës kryeministri i parë i Maqedonisë së Veriut. Bashkimi Demokratik për Integrim bën dhe njëherë thirrje për ndryshime kushtetuese. Kryetari i grupit parlamentar të kësaj force politike Arbër Ademi nënvizoi se hapja e klasterave në kuadër të negociatave e mbajtja e konferencës së dytë ndërqeveritare do të kërkojë parashtrimin e nismave për ndryshimet kushtetuese. Për këtë duhet të mendojnë dhe reflektojnë edhe nga VMRO DPMNE-ja si parti politike serioze, tha Ademi. Kjo pasi për ndryshimet kushtetuese kërkon mbi 80 vota në kuvend, ndërsa shumica e re qeverisë deri më sot ka garantuar mbështetjen e rreth 75 deputetëve. Përfshirja e bullgarëve në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut nuk gëzon mbështetjen e shumicës së votuesve. Studimi realizuar së fundmi nga Instituti për Demokraci, Societas Civilis dhe Fondacioni Konrad Adenauer tregoi se 65% e qytetarëve janë kundër ndryshimeve kushtetuese që synojnë futjen e pakicave të reja përfshirë minoritetin bullgar. Në varësi të përkatësisë partiake, 59% e simpatizantëve të LSDM-s janë kundër përfshirjes së bullgarëve në kushtetutë e 89% e mbështetësve të VMRO-DPMNE-s. Koha për vetingë, shtirja zëvendës kryeministrit të parë të Maqedonisë së Veriut Artan Grubi, apeli erdhi gjatë forumit ekonomik Shkup 2023 me temë Punojmë drejt prosperitetit në kohë trazirash. Sipas numrit 2 të qeverisë në Shkup, zyrtarët duhet të kontrollohen përpara se të zgjidhen dhe jo më pas. Duhet një komision që t'i kontrollojë funksionarët përpara se të zgjidhen. Qytetarët duhet ta dinë se për kë votojnë. Është vonë të kontrollohet pasi të zgjidhen. Kryetar, deputet apo çfarë do qoftë, tha Artan Grubi. Ndërsa shprehu shqetësimin edhe për një orkestrim të sulmeve dhe kritikave ndaj tij. Në kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim, partisë më të madhe në pushtet të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, fajson zëvendës kryeministrin Artan Grubi dhe ministrin e punëve të jashtme Bujar Osmani për mungesën e investimeve në komunat shqiptare. Gjatë felimit të mbajtur në Çajir, Izet Mexhiti thotë se në të kaluarën kemi pasur më pak pushtet, më pak ministra e deputet në periudhë më të vështirë, por ka patur më shumë sukses. Mund të paramendoni se sa miliard, sa projekte, sa shkolla, sa qerdhe, sa sala do ishin ndërtu, do më thonë nëse do kishin do 400 milion euro, 25% nga investimet kapitale për treva shqiptare, për vendbanime shqiptare, për komunat shqiptare. Pra kjo është një dështim total i Artan Grubit. Mexhiti nuk la pa akuzuar dhe hyrën e aleancës për shqiptarët në qeveri. Pra thjesht kjo është një aleancë për shpëtuar Artan Grubin, por Bashkimi Demokratik për Integrim që në start është -20-30% të pushtetit. Nuk munguan dhe akuzat për tentativë për të bllokuar tubimet e fraksionit brenda BDI-s, të njohur si grupi i zjarrit. Departamenti Amerikan i Shtetit pranoi se kërcënimi për sulmet terroriste në Maqedoninë e Veriut gjatë vitit 2021 ishte mesatarisht i lartë ose i mesëm. Në raport vlerësohet se problemi kryesor është kthimi i luftëtarëve të huaj nga Siria dhe Iraku. Sipas raportit, këta persona mund të realizojnë celula të dhunshme ekstremiste, plane për sulme dhe të radikalizojnë persona të tjerë. Korniza juridike e Republikës së Maqedonisë së Veriut është e përshtatshme për ndjekjet e personave të dyshuar në aktivitete terroriste. Ligji për ndëshkim mbetet sfit, por është përmirësuar në krahasim me vitet paraprake, kurse dënimet me burg janë më të gjata se sa në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, thuhet në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit.
Bashkimi Evropian i Bën Thirrje Maqedonisë së Veriut i mbaj sytë reformat për integrimin në Union. David Gir, gjatë forumit ekonomik Delphi dhe Asociacionit të Biznesit Grek në Shkup, tha se Bashkimi Evropian dhe angazhimi i saj në procesin e zgjerimit nuk është mëshirë, por është interes i ndërsjellë dhe është e qartë se për sigurinë, prosperitetin dhe interesin demokratik është ju të jeni pjesë e Bashkimit Evropian. Të ambasadori Bashkimit Evropian në Shkup, David Gir, kujtoi se edhe në samitin në Tiranë, i pari organizuar në rajon, u përsërit parimi i zgjerimit dhe konkretisht proceset që bazohet mbi reforma të besueshme dhe të bazuara në merita. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut është i mendimit se nisma e Ballkanit e hapur është një realitet që ka dhënë frytet e saj. Në forumin ekonomik mbajtur në Shkup, Dimitar Kovacevski deklaroi se Maqedonia e Veriut bashkë me Shqipërinë dhe Serbinë është duke funksionuar si BE në miniatur. Për këtë tani nënvizoi ratifikimin nga kuvendi të ligjeve në kuadër të nismës rajonale. Me këto tani nuk ka kufi midis këtyre tre vendeve. Është liberalizuar tregu rajonal i punës, deklaroi Kovacevski. Bashkimi Evropian i bën ndonjëherë thirrje Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë të përpiqen të zhvillojnë marrëdhënie të mira ndërfshi njësore. Përfaqësuesi BE-s në Shkup tha se të dyja palët duhet të bëjnë përpjekje për ta zbatuar me vullnet marrëveshjen për fshinjësi të mirë dhe të përfitojë të dyja vendet. Euroambasadori në Maqedoninë e Veriut, David Gir, tha se të gjitha vendet kanë interes nga marrëdhëniet e mira ndërfshinjësore dhe kjo ndihmon ekonominë, krijon vende të reja pune, zhvillohet kultura dhe gjithë shoqëria. Aktualitet. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut priti në takim homologun kosovar Albin Kurti dhe nënvizon se dialogu është e vetmja rrugë për normalizimin e marrëdhëneve mes Kosovës dhe Serbisë. Në emër të vendit prites për takimin e radhës, Kurti Vučić, Dimitar Kovacevski përshëndeti marrëveshjen arritur për pranimin e propozimit të Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhëneve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, i cili do të garantojë paqen, stabilitetin, sigurinë dhe përparimin jo vetëm për dy vendet, por për të rajonin. Ai garantoi se Republika e Maqedonisë së Veriut mbështet aspiratat euroatlantike të Kosovës dhe është e gatshme të kontribuojë në këtë drejtim, si dhe mbështet aktivisht pjesëmarrjen e Kosovës në formate të ndryshme të bashkëpunimit rajonal. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski, e konsideroi jo serioz, anti-europian dhe anti-amerikan idenë alternativës për formimin e asociacionit të komunave me shumicë shqiptare, duke marrë parasysh se ne këtu vetë i kemi rregulluar të drejtat se si do të jetojmë dhe se sa do të përparojmë dhe në bazë të asaj jemi bërë vend antar në NATO, jemi bërë vend që negocion me Bashkimin Evropian dhe siguria dhe stabiliteti në shtetin ton pas vitit 2001 është në nivel aq të lartë sa jemi vend zbatues i marrëveshjeve nga procesi Berlinit, të cilat i kanë firmosur të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor, deklaroi shefi i qeverisë në Shkup. Ndërsa ministri vetë qeverisjes lokale Risto Penov tha se të tilla deklarata mund të ndikojnë në raportet ndërnjëzore që për fat të mirë sot janë shumë të qëndrueshme. Bashkimi Demokratik për Integrim kundërshton krijimin e një asociacioni të komunave shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Nënkryetari i BDI-s, njëherazi dhe kryetari i grupit parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim, Arber Ademi, e konsideroi propozimin e Partisë Alternativa patetik, anti-amerikan dhe anti-europian, e që shkon në dëm të zgjedhjes përfundimtare të çështjes së Kosovës. Sipas tij, këto janë përpjekjet e dështuara për mbijetesë të alternativës në skenën politike, pas dështimit të përjetuar dhe rreshtim tërësisht të gabuar dhe destruktiv të saj. Partia Alternativa gjatë ditës së dieshme propozoi që në Maqedoninë e Veriut të fillohet një nismë për asociacion komunave me shumicë shqiptare, njëjtë si ajo që po kërkohet të bëhet në Kosovë. Kundër propozimit të Partisë Alternativa për krijimin e asociacionit të komunave shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut, u rreshtua dhe Aleanca për Shqiptarët. Për Aleancën, ky propozim është jo serioz dhe po përdoret vetëm për politika ditore. Sipas asaj, shqiptarët jetojnë në vazhdimësi territoriale dhe përbëjnë 30% të popullsisë në vend, nuk janë minoritet si serbët në Kosovë dhe në këto kushte kjo kërkesë është e palogjikshme. Zgjidhjet për mbrojtjen e pakicave të menduara për realitete të tjera nuk mund të zbatohen në kontekstin e shoqërisë multietnike, thuhet në reagimin e Aleancës, ndërsa kjo forcë politike mbështet reciprocitetin për shqiptarët në Serbi, sikurse serbët në Kosovë. Grupi miqësisë me Maqedoninë e Veriut i Kuvendit Republikës Kosovës kërkoi nga homologët maqedonas të mbështesin Kosovën për antarësim në NATO. Pas takimit me përfaqësuesit nga Shkupi, deputetja e Kuvendit të Kosovës Ganimete Mysliu dha detaje nga takimi dhe angazhimet e të dyja palëve. Ne aspirojmë integrimin tonë dhe tonë në Organizatën Veriake Atlantike. Në këtë rast Maqedonia është në NATO dhe ne kërkuam edhe nga delegacioni që kemi mbështetje edhe me për shtetin e Kosovës, që në këtë rrugëtim që është aspiratë e shtetit tonë, jemi bashkë dhe ta kemi mbështetjen e shtetit qinë.
ndërsa kryetari i grupit parlamentar të Maqedonisë së Veriut për bashkëpunimin me Kuvendin e Kosovës tha se bashkëpunimi këtyre dy shteteve do të jetë shembull për shtetet e Ballkanit në rrugën atlantike. Apo pikë e parë e Ballkanit në funksion të ecjes tonë për bashkët rreth rrugëtimit të dy shteteve tona euroatlantike, integrimit në NATO dhe në BE. Shpresojmë që bashkëpunimi do ta ecin këtë rrugë, po gjithnjë duke përmirësuar njëra tjetrën si dy shtete, gjithmonë në funksion të qytetarëve tonë. Ishte Afrim Gashi, kryetari i Partisë Alternativa në Maqedoninë e Veriut. Përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, takon zëvendës kryeministrin e Maqedonisë së Veriut për çështje evropiane, Bojan Marigjish, dhe e falenderon për përkrajen e saj të fuqishme ndaj dialogut dhe mezi po e pret takimin e ardhshëm për dialog në orë në fund të këtij muaji. Ne po ashtu kemi diskutuar për çështje thelbësore për të ardhmen evropiane të Maqedonisë së Veriut, shkroi Lajçak në Twitter. Takimi radhës në mes kryeministrit Kosovës Albin Kurti e presidentit serb Aleksandar Vučić do të mbahet në 18 mars në Maqedoninë e Veriut. Ekonomi. Qytetarët e Maqedonisë së Veriut u përballen me mungesa në furnizimet me bukë në disa prej supermarketeve, sikurse kishin paralajmëruar disa prodhues ndërpren prodhimin. Shkaku bë vendimi i qeverisë për të ngrirë çmimin e bukës së bardhë dhe gjysmës së bardhë me 33 denar. Qeveria ka llogaritur se disa garitjet e çmimeve janë të pajustifikuara dhe si argument plus përmend faktin se e njëjta bukë shitet me çmime drastike të ndryshme në mbar vendin, nga 28 deri në 45 denar. Përveç ngrirjes së çmimit të bukës, qeveria hoqi dhe masën e subvencionimit të energjisë elektrike për industrinë ushqimore. Kryetari i grupimit të industrisë së mullir pjekës në Maqedoninë e Veriut, Goran Maleçić, tha se vendimi është marrë në unanimitet. Vendime të tilla për ngrirjen e çmimeve nuk ekzistojnë askund në Bashkimin Evropian. Qeveria kërkon të krijoj imazh se ndihmon qytetarët në aspektin social, por kjo ndihmë është barë ose në dëm të industrisë së bukës. Shpresoj që vendimet e tilla pas 1 marsi të mos përsëriten më në Maqedoni, tha Maleçić për agjencinë e lajmeve MIA. Kryeministri Dimitar Kovacevski dhe ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi njoftoi se është marrë vendimi për ngrirjen e çmimit të bukës së bardhë dhe gjysmës së bardhë në 33 denar, si dhe shfuqizimin e subvencionimit të energjisë elektrike për kompanitë nga sektori ushqimor. Art. Shkrimtari i re Nuri Emrullaj nga Kërçova e Maqedonisë së Veriut nderohet me çmimin letrar Kadare. Ai është vlerësuar për veprën Duhet të jetë dashuri, e përzgjedhur mes 27 dorëshkrimeve në prozë nga 27 autor. Kryetaria juris, shkrimtarja Natasha Lako, u shpreh se edicioni i këtij viti dha mesazhe frymëzuese për letërsinë shqiptare. Çmimi Kadare u themelua në vitin 2014 me mbështetjen e Universitetit Evropian të Tiranës. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.